tani një vit. Zonja Shell, të lutem, këtu tani, po unë un sa mbaj mend në këtë vend, nuk mbaj mend kohë normale, vetëm kriza mbaj mend këtu. Por e vetëm kriza mbaj mend këtu. Tani do flasim seriozisht, këtu tani çdo qeveri që vjen, bën politikat e veta, prish politikat e atij që ka bërë më parë. Ne nuk kemi një ekonomi e cila të ketë një vizion të qartë që të thotë. Dhe janë afat shkurtra politikat. Do ta zgjidhim ne problemin e pronës në Shqipëri sa i takon tokës bujqësore. Nuk na funksionon bujqësia sepse e kemi të ndarë në 7051 në mini parcela, të lutem. Qytetarët nuk janë pajisur me certifikata pronësie, nuk është hapur tregu i tokës, nuk krijon dot ferma, nuk ka prodhim. Të lutem, do e zgjidhim ne çështjen e pasurive minerale të këtij vendi, të kromit, të bakrit, të naftës, të cilat nuk po na kthehen dot në mirëqenie për qytetarët tanë dhe na kthehen e kundërta në skamje për qytetarët. Shikoj zonat më të pasura me minerale të Shqipërisë. Janë zonat më të varfra sa i takon zhvillimin. Shikoj Bulqizën, shikoj Mauakastrën, shikoj Patosmarizën, shikoj të lutem. Ne do ulemi të themi që sektorin e energjisë do e zhvuojmë kështu dhe ne nga një vend që do duhet të eksportonim dhe sot të fitonim para. Kam argument për të lutem, të lutem. Të fitonim, po më lëmo ta mbaroj tani. Po më lëmo çka ke tani në retorik tani, më lër dua ta them retorikën time. Ta thuash po. Të lutem, më lër. Do të pyes besi a qëndrojnë këto si zgjidhje të ekonomisë dhe a mund të kishte për qeveria në këto vite? Ai tema tjetër kompleta pres njëri. Jo, nuk po të ndërpres. Po më lini pra se më ndërpres. Po ka shumë kuptime njëri tjetrin ne kemi. Po jo pra më lini. Tani ne do marrim përfundimisht fatet e këtij vendi dhe ktheohemi dhe të kuptojmë që do duhet të zgjidhim. Ne kush? Për kohë ke? Gjithë klasa politike, okay. Po dhe gjithë qytetarët që të kërkojnë llogari këtyre dhe të zgjidhim një çështjen e energjisë elektrike që në këto kohë krizash, në këto kohë krizash. Po, pa, po bën slogane politike, kur çmimet, se çfarë mendon këtu? S'ka parti politike zoti. Unë jam qytetar i angazhuar. Unë vjen rënd ku ma them, po janë vërteta. Po se të bësh këtë gjë, ato të çmimet, çmimet e energjisë në bursë janë rritur aq shumë. Sa ne do duhet sot të ishim një vend që arktonin buxhete dhe mbulonin mangësi nga sektor të tjerë. Pra ne do fillojmë të marrim ca masa edhe të mos gjendemi gjithmonë para faktit që krizë këtu, kriza atje. Më fal, Adriatik. Ka jetuar mes krizave të vazhdueshme si dallgët në det. Ta pyesim pak